me pakën që kanë dhënë për punëtorë të sektorit privat mund të ndonë për 100.000 punëtorë vetëm për 2 muaj të mëhon prilli dhe maj, dhe ku ne, kur dihet që në sektorin privat kemi mbi 300.000 punëtorë, e llogaritme se 100.000 kemi aktiv në për kompani të mëdha dhe në për shërbime tjera që kryejnë, dhe dikon mbi 250.000 punëtorë janë jashtë procesit punës, për cilët ne mendojmë që e kemi vënë një propozim që ndoshta nuk është tepër e rëndë themi, sepse ndoshta kolegët e sistemit publik, punëtorit publik, të cilët kemi propozuar që spokët për 2 muaj të ardhshëm ndoshta do të ulet paga dhe të parkohen vot nivelizimi i pagave të sektorit privat me sektorin publik, sepse jemi të barabartë. Nëse ne punojmë dhe ata nuk punojnë, spokët në këtë gjendje mendoj që për 2 muaj duhet të kemi të barabartë paga e punëtorëve të sektorit publik të ullit për 50% dhe paga e punëtorëve të sektorit privat të rritet për 50%.